A janë përdorur fjalë ofenduese sepse ka pasur në rrjet jashtëzakonisht shumë komente për cilat diskutoi për çfarë ka mundur të ndodhte mbrenda. Vetëm lejoni ta sqaroj sa i përket pozicionit të aliancës për armërinë e Kosovës, siç e din opinioni publik, qytetarët dhe ata që janë të interesuar ta din, aliancë për armërinë e Kosovës në krye me Zotin Haradinaj ka qenë mbështetës i fuqishëm i procesëve që kanë shku në favor të sigurisë vendit dhe të mbrojtjes e integritetit territorial të Kosovës. Ajo që mund të themi, atërë kur është kërkuar të mbahet referendumi, të parët si parti kemi dalur dhe kemi përkra qeverinë e Kosovës. Po ashtu, për zgjedhjet që i ka mbajt, ka është dashtë të mbaj Serbia, ka dashtë të mbaj në Kosovë, prap aleanca për armërinë e Kosovës, në krye me Zotin Haradinaj, kemi dal pro qeverisë. Dhe çdo ftese që e ka bo kryeministri i Kosovës, aleanca për armërinë e Kosovës, në krye me Zotin Haradinaj, ju ka përgjegjur pozitivisht. Mirë po, në asnjë moment, në një situatë kaq të rrezikshme për vendin, për sigurinë e vendit, ne nuk guxojmë që të sjellim si kur që s'ka ndodhur asgjë, dhe tani edhe me që nuk kom qenë takim, por si pas informacionëm që kam, se keni biseduar, po kom biseduar drejt për drejt me Zotin Haradinaj, dhe u është thënë që Zoti Kurti nuk e ka ftuar opozitën që të regojnë do një plan veprimit, që ti tregoj opcionet e veta se si dilet nga kjo zgjidhje, mirë po ka filluar të bisedoj për Podgoricën, për Sarajevën, për Shkupin, për Beogradin, dhe kështu që mendoj që o ka qenë jo e pranushme për Zotin Haradinaj. Ka qenë mjaft fyse për Zotin Haradinaj, dhe Zoti Haradinaj me të drejt e ka lëshuar takimin. Dhe nëse një kryeministër të fton opozitën dhe është serioz të sjellet në atë mënyrë, mendoj që është pranueshme jo vetëm për Zotin Haradinaj, por për gjithë spektrin politik, dhe mendoj që ne, e tha me të drejtë Zoti Zemaj, që ne jemi në një terë informativ, jo vetëm opozita, po unë nuk i fajsoj as levizjen vetë vendosit deputetet, sepse sot në vend që debatohet për një krizë institucionale në verit Kosovës, për një rrezik permanent që ne kemi kthyer gjendjen para vitit 2013, ku kanë udhëhequr strukturat paralele të mbështetura dhe të sponsoruara nga Beogradi, e kemi kthy gjendjen mu në atë. Dhe mendoj që mos t'jesh serioz, mos t'jetë serioz një kryeminist i vendit, është e pa kuptim. Dhe ne na ka kthye gjendjen që sërbet, lista sërbska, dhe kryetarët e komunave, dhe spektri politik, që i takon veriv të Kosovës, ta kthej në një monedh të dialogut krejt ke qeshtje. Dhe për ne, është e papranushme, dhe ne kemi marë seriosisht ke gjendje, dhe sot, thua se s'ka ndodh asgjë në parlamentin e Kosovës, jemi marë me qeshtje të energjisë që është okej, mirë po të largohen 4 kryetarë të komunave, të largohen komplet deputetet, policet e Kosovës të etnitetit sërb, mendoj që është konë që barën spakti sot në parlamentin e Kosovës, kryeministri ti informoj deputetet e kuvendit. Po zërë të golli.